Investime të reja në rrugë, por dhe të kryera vite më parë. Punimet e bëra në rrugët e qytetit të Durrësit kanë një gjë të përbashkët, ngushtimin e tyre. Kjo ka vënë në vështirësi drejtuesit e mjeteve në qytetin e dytë më të rëndësishëm në vend, siç është Durrësi. Kamera e televizionit Adrianet u fokusua sot në disa prej rrugëve që janë ndërtuar vite më parë, por dhe ato që janë në proces ndërtimi. Rruga e Velierës ndonse një investim i ri që duhet të sillte përmirësim të qarkullimit rrugor në disa vende të caktuara të saj, ngushtohet së tepërmi duke vënë në vështirësi drejtuesit e mjeteve. Po kështu, punimet që janë duke u zhvilluar në sheshin pranvera, por reflektojnë të njëjtën problematik, ngushtimin e rrugëve. Drejtues mjetesh, por dhe qytetar bëhen bashkë në këtë problematik, duke dëshmuar se të ecësh në rrugët e qytetit është një sfidë e vërtetë. Turpi botës, kur shikon trotuar, gjithë kjo, çfarë duhet gjithë kjo rotondo? Vjen autobusi, nuk kalon dot, vjen një autoambulancë, ku të shkojë? Bllokohet trafiku këtu. Në normale që është në shkakton. Po s'ka sinjal elektrik këtu, gropa, parkojnë ku duan. Kjo është gjithajo. Këto rrugë të ngushta. Dhe rrugë të ngushta, normale. Gjitha ne. Ka shumë makina në mezi kalon, të shtypin. Do mendje shumë se... Si apo përkaluar nga një anë? Ja, duke iku, duke shikoj një shumë. Rria ty iso per pa tikës. Qytetarët ankohen se kaq shumë po ndryshon Durrësi dita ditës sa ta nuk ndihen më në qytetin e tyre.